U vërtetua se Lëvizja Vetëvendosje nuk ka ndryshuar nga veprimet rrënuese, shkatërruese të shtetit, siç ishte në opozitë edhe tani në pozitë. Siç ka thonë atër dreqi ministri i policisë, Po. që ka thonë këtë një dreq. Po Ramon Morina në rënë Prapashticë ka thonë në atë kohë: "Këtu hi një dreq i madh, e nuk po dihet kush e ka qitë." La ilaha illallah, qeveria o bos Grajanosja, këne kojshi thot vjerra jeme ma e mira. E kam loqk, a krena i helmin ja qëtë në qaj, edhe i thot përzie, përzie, se kam më çuporufla. Të dashur miq, sot jam me dy shokët e mi. Edhe pse mosha na ndryshon, po unë shok i kam. E pyetja jeme sotit është kjo: pse, ku është problemi, pse nuk po formohet qeveria? Përshëndetje. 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 Çka po na thuni, ku është problemi, pse s'o formu qeveria? Unë e kam kisha titulluar këto, kjo është një bllokadë e qëllimshme. Edhe sot, me 23.4.2025, në seancën konstitutive të Kuvendit të Kosovës, u vërtetua se Lëvizja Vetëvendosje nuk ka ndryshuar nga veprimet rrënuese, shkatërruese të shtetit, siç ishte në opozitë edhe tani në pozitë. Rrejshëm reklamohen me flamurin kombëtar, me shqiponjën dykrenare, duke patur si duket në shpirt, zemrën, flamurin serb. Po, po reklamohen atë peqesin flamurin kombëtar, gjoja se na jemi kombëtar. Sikur ajo nusja, kishe pedu vjerën, a knej që të helëm qaj. Amo, zemër e ka flamurin serb, ai që vepron si e vërtet, bravo. Himni i tyre, kum, po dëshoj, nuk është, nuk qenë ka rreth flamurit të përbashkuar, që është himni jonë kombëtar që fillon, por rreth flamurit të përçarjes. O, zoti, bravo. E renës, rënimit të shtetit të Kosovës. Kush të ka shkru këta, Allah? Hile pse e ke shkru? Unë vetë vetë jo kam shkru. E ke lënë për mu me rujt edhe? Po, me rujt si kujtim që për s'pesti herë, do me thonë, po dështon seanca konstituive e Parlamentit Kosovës. Herojt tonë, dëshmorët tonë, nuk e kanë dhonë jetën për kësi njerëz që e rrënojnë shtetin. Sa është dasht mund e burgosje, e vujtje, e sa herojt kanë ro për me arrit që të shtet tonin, e sot disa deputet në thojza i quj ata me punue në rrënimin e tina. Okej. Çfarë mendimi ki ti? Se s'harrova as ty, ja? Valla, të njëjtin mendim e kam. Po, që ka? A je dhe ti pajtimit sikur qeveria o bos sikur ajo nusja, këne kojshi thot vjerra jeme ma e mira. E kam loqk, a krena i helmin ja qëtë në qaj, edhe i thot përzie, përzie, se kam më çuporufla. A është e vërtet? Po, e vërtet, për të zotin. Ku është problemi pse s'o formu qeveria? Pa, edhe na pare e patëm që ty që dikun është një pështjellim i madh se nuk pe mërë me mend tash Donika Kadën jo, Gërvallën jo, edhe atë qysh e patanën kjo Albulena Haxhiu. Që une babgjyshit e sajnë e kom pas edhe shoqe, nuk e bashkë me të bashkë e familjes mirë. Okej, hajt. Po, Ma vënë në kallëzë. E familjes të mirë, nuk e dom, po duhet, ja që të, ja që të me emna. Pse ata, çka dojnë ata, çka po dojnë ata, dikun, si çka thonë atër dreqi ministri i policisë, që ka thonë këtë një dreq. Po Ramon Morina në rënë Prapashticë ka thonë në atë kohë: "Këtu hi një dreq i madh, e nuk po dihet kush e ka qitë." La ilaha illallah, largë neve, mos na kanë pasë hire. Në odën e babgjyshit, Naim Abazit, ka qenë kjo. E vërtet, e di e kom një edhe une, që një dreq ka hi, po ku na i ka hi? Po, Qa ata se në atë e kuptu. Edhe kush e ka pru. Edhe kush pe ban, edhe kush pe ban. Ah, edhe kush pe ushqene. Kush pe ushqen. Edhe ku me ka po fle. Po, për Me ka e dreqi po të he, po, qysh po të he. Nuk, nuk kanë këta shumë faj, kemi edhe na vetë, o duft, mos mu largue, me kon njerëz e duhun në vend aty ku duhen. E me majt ka një hudër në xhep, nuk të he dreqi. Jo, ka po se jo. E me marrë do hudra mi qënë ministrijeve, mi thonë kede parlamentarëve, kede deputetëve, merë në ka një hudër se i dreqi. Bo, bo vaki edhe ma shumë dreqin të ta shkojnë. Se, ja, pi hudrës, hudra nuk e dën, dreqi nuk e do hudrën. Së kormini dhe kumin e minit. E kush është për të gjykua këtu në këtë rast? Kush? Kur opozita don me i çel rrugë, i thot vetëm mos i kandidoni që të dy personalitete, Albulena Haxhiun edhe këto Donika. Donika, ka, Donika Gërvallën. Po, thot mos i kandidoni që të dyjat, na do t'i jepëm votat. A ka thonë qeveria, që shtu i kanë thonë opozita? Opozita i ka thonë, i ka çel rrugë. E pse këta po dojnë veç ato dyja? E, po, po, jo, konvenon kaosi politik Pa Albulena Haxhiu shka po del me ministri, po. ku da i ministër do të më kanë i drejtësisë, një burr që që di me fol, ajo s'di. Jo, din, din, veç që... Di, di, jo s'din, ajo ka pas thonë për do, rastin Dehari, ka me zbardh, ka me zbardh, u bo vetë hinin qeveri, u bo vetë qaty në drejtësisë, edhe në fund s'bani sen. Sen. Fatkeqësisht njeri mund të din shumë, po është mjerim i madh kur ai nuk guxon të e shpreh diturinë e vet pa i thonë padroni, po qysh i thot padroni. Ka mënyre. Edhe nusja e mirë, po s'guxon me çel gojën pa i thonë vjerra. E, ashtu do me thonë o mjerim më i madh. E vërtet? E. E baj shilbi e më një nuse tha me e zoja s'ka me e mirë s'ka, tha po kur zonin s'ja kina një. Tha pse, tha po se vjerra dhe ta i rre si grenz. Edhe këtë me pjurre dikush si grenz. Dikush po rre, nuk pe di E vallahi, e çfarë do të me bo na si popull? Me shku me fry të naj burdosha, të naj... Po, po anojnë, po anojnë ka shokët atje që i kanë Mitrovicë, që i kanë lënë. Unë e kom thonë veç një sen, mi thonë që ti bje molakët, mi ja largu bedreqin, ho ho, na shtja vjek. A, a ne nëse janë plot shok me ata Radoiçiqët e me ata idiotat që bën tash, a pa po bënohen tash me na lënë fal që na e kemi A bo. thoj që ke qkina din me bo se hire? Po, po, s'ka fjalë. E, thojnë që shkavit mos ja ha bukën, se pareshat ka E, shti, ha? ata, këta pe ja harë, se unë se harë. Kanë shti zhivë. Ja, po, e, që a di unë që kanë shti. E, Po, që kjo që të të rusët edhe se di se ka ka hinjë, për që ata, a në që shto? Qashtu, e vërtet. Ja, E, a menoni që ka më bo qeveria një ditë? po s'ka qarë pa u bo, veç që po, po vanojnë, a din. Veç o të vanu, veç ata më diçka, unë e los zotin diçka. Po, populli o lodh, Unë e los zotin, e vërtet, inshallah më re zot, ini gjallë dhe jo. E bëhet qeveria, se qysh ja ka qeveri nis. Kredibile, Jo kredibile, që mama vepron. kredibile, s'ka ku me qu, Që- ama inshallah bëhet e ina gjallë dhe na se qysh po duket, pa na kena me prit. Po, po, kemi me prit, qarë s'kan për, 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 për Jo shko fillu, shme zgjedhje edhe një herë, ka më na hangë dreqi. Po shkojnë edhe në 5-6 milion, që ku kur të qetë në lloq. Normal, Po. a thash mi e banëm qeverin, i banëm milionat, ato do të me shku di qysh ti bajsh edhe i ha. Thaj ke gjyshi jem, pa njerë se ke marrë, pa njerë shkon. Shkon. E, bile ti kesh pas gëzu që të fëmije, që të pleq. E, e, Që ta fukarat që kanë kanë nevojë plot për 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 më ndihmue, e, e, e qojnë atje ku s'duhet. E vërtet, Po, ti beson që ka më bo qeveria. po shpresoj që Që po. të 67 jo, bash me ditë e besu- ardhshme. Bash me besuesim, bash se masi e pesta herë së bon, më pa thonë dikush A përpara thojnë kur që ka gjashta herë e vërteta, e treta nëse s'është e treta, e vërteta është e gjashta. Inshallah bëhet, inshallah bes. çdo të keqe i vje fundi. E Edhe këto vërtet. do të vje fundi. Jo, ja funi ma s'ki ku me qu ma fun ma. E jo të dashur meq, rreni me neve se vallahi kur qysh punë si kena. Vallahi ja, po inshallah zoti e kush ban na ka hajr. faj, na vetë kemi. Ja, Se kemi ja, besua ja, kujna, bar- nuk e meriton. Ja, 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 që e ki gabim, unë e tham këtë ndryshe, na fajin se kena, se faji jetë jetim. Po, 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 po. Kemi dër... Ja dikush e merr, e vërtetë. Se s'kemi besu, kujna nuk duhet me besu. Ata e bjen kësë krize. Inshallah hajr. E ju të dashur miq që rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na, Kosova Info ju informon për çdo gjë.